Kjo është kthesa e fundit për të kulla e tij në buletin. E pas 99 vjetësh që kur Isa Boletini u vra në Maltëzi, eshtrat e tij po kthehen në vendlindje. Në pritje të këtij momenti, obori i kullës së herojit tashmë është mbushur me familjarë të tij e figura nga skena politike shqiptare. Por me që forca e sigurisë së Kosovës nuk e përcolli deri këtu, janë kalorësit ata që po pritën për të kryer aktin e varrimit. E kur këta erdhën, filloi edhe akti për të cilën janë mbledhur gjithë këta njerëz. Më pas pranvarit të Isa Boletinit e bashkëluftëtarëve të tij vendosën kurora me lule. E njeriu që ruajti eshtrat e herojit për 16 vjet, pasi që i kishte marrë ato nga Podgorica e Malit të Zi, pas varrimit të tij po thotë se kjo është hera e dytë që i foli herojit. Me 17 shkurt 2008 kam shku te varri aty ku kum pas në borën tim edhe i kam thonë: "O Isa Bej, pushoj i qetë, për ata që flijove, pasurinë tënde, familjen tënde, jetën tënde, bashkëluftar tu, sot do bo realitet Kosovë është e pavarur. Po edhe tani po i them: O Isa Bej, sot deri në vendin tënd pushoj i qetë për gjithmonë." Të lecuar pasi Isa u kthye për të varrosur në tokën e tij, po ndihen edhe boletinët. Gjeneratat e reja tash kanë ku mu përkull, kanë ku ta mësojnë historinë. Sot Isa Boletini është në kullën e tij. Zoti i shtëpisë është kthy në shtëpinë e vet. E për të parë këtë ceremoninë e oborit në Kullës, që nga mëngjesi kishin ardhur njerëz. Këta të fundit po ndihen të nderuar që janë prezent në varrimin e herojit. Kemi prit që 100 vjet që ai të kthehet në dhëun e vet, në trullën e vet, në tokën e vet, shkëmbit e Shorës Bajgurës. Ju marë që Zovi, me ja përcjell eshnët, e me përshëndet Bacenis, pej 16 sene që kanë rru jetë, i erë puna edhe koha me ja pru eshnët në vend vetë. Por pavarësisht kësaj dëshire, shumë qytetarë nuk u lejuan të jenë këtu. Kjo pasi protokolli parashikonte që në ceremoni të marrin pjesë vetëm familjarët e të ftuarit e tyre. E ata që këtu qëndruan deri në fund u përshëndetën nga kryetari i Mitrovicës, Agim Bahtiri. Arritëm me këtë qëndrim që kemi të varrosëm në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe Isa prej sotit qëndron këtu dhe është joni. Faleminderit shumë.